Viti shkollor nuk do të përsëritet sepse mësimi online po realizohet me sukses në të gjitha shkollat, kështu pohon ministri i Arsimit dhe Shkencës Arber Ademi. Sot nuk ka shkollë në territorin e vendit tonë që nuk ka filluar të zbatojë ndonjë formë të mësimit në distancë. Të gjitha janë pjesë e kësaj forme të re të edukimit. Mësimdhënësit janë të përkushtuar dhe të angazhuar maksimalisht dhe në këto momente të vështira kur rolet kanë ndryshuar, ata arrin që nga shtëpia të mbajnë komunikim me nxënësit e tyre. Por për deklaratën e Ademit reagoi Muhamet Zekiri në Facebook. Ai tha se e bia e tij ndjek mësimin në shkollën fillore Ismail Qemali dhe deri tani nuk ka zhvilluar asnjë orë online. Ministri Arber Ademi sot kishte deklaruar se nuk ka shkollë ku nuk zhvillohet mësimi online. Fatkeqësisht realiteti është ndryshe. Ministri ndoshta edhe nuk është drejt i informuar. Në shkollën fillore Ismail Qemali në Çair, ku ndjek mësimet edhe vajza ime, ajo nuk ka zhvilluar asnjë orë online deri më tani. Televizioni 21 kontaktoi drejtoreshën e kësaj shkolle Burbuqe Imeri. Ai thotë se mësimi online në këtë shkollë mbahet që nga dita e parë që ka arritur lajmërimi nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Po, ndjeket si ditës parë kur të zanë lajmërimi nga na e ministri se duhet punohet online. Shkolla ka platformën e saj, duhet nga Muhamet Zekiri, unë nuk e di ai çfarë. Nuk e di për çfarë bën ata. Ndryshe, Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka përgatitur një pako masash arsimore të cilat do të shqyrtohen në njërën nga seancat e ardhshme të qeverisë. Për maturën shtetërore, Ademi tha se ministria po shqyrton dy propozime, që matura shtetërore të mbahet në qershor ose të anulohet për këtë gjeneratë të maturantëve. Në pakon e masave do të jetë edhe se kur do të mbahen regjistrimet e fëmijëve në klasë të parë, nxënësve në shkollat të mesme dhe studentëve në përfakultete.